Gloria, do ta fal letrat tina apo jo? Atëherë, nuk të them një konkluzion tamam, nuk e di, do më thonë se varet edhe nga një rrethanat, se çfarë ka shtyrë atë person të arrijë deri në atë pikë. Plus që të jesh në një lidhje është akoma disi më e thjeshtë, do më thonë, për ta falur ose jo, por pastaj kur është në pjesë martesore, në çift, marrëdhënat në çift, mund të përfshihen edhe fëmijët në këtë rast, edhe është më e vështirë. Pasi veprimet e tua mund të shkaktojnë dhe dëmet tek fëmijët, E si qartë, thon, e do qartë. të Pra thon duhet dëmet matur. psikologjike, Je po. ide që duhet matur mirë. Në fakt, morëm ca opinione që mua më duke në përgjithësi të pjekura. Dhe mua më duket sikur këshilla e parë që ju thoni çifteve kur ju vin për divorce, flas për avokatet dhe dua pastaj mendimin e psikologës shpendoft, është mundësia për të rigjetur si ndodh në një zanë. Është një mundësi që shiko të rigjeni gjuhën ose si. Atëherë, falja një tradhtie, sjell edhe në disa raste dhe forcimin e çiftit, nëse ka ndodhur një Çfarë tradhtie thua? okazionale. Shiko, unë e kam gjuar këtë, po unë se besoj Po, po, këtë. po, po, po. Ka raste të Vërtet? shumta, Ua, sepse ta kthejmë aty. dhimbje në forcë. Jo, s'ka të kthejmë dhimbje. Po na mësoni si kthehet dhimbja në forcë, ato që kanë halli dhe që dëgjojnë janë sy e vesh, si u kthe ka kjo dhimbja në forcë? Aty ato kuptojnë që ka akoma ndjenjë për njëri tjetrin, që ajo tradhti mund të ketë qenë okazionale apo sikur edhe e përsëritur në disa raste, por që nuk ka forcën e ndjenjës së familjes, forcën e ndjenjës së bashortes dhe nënës fëmisë, ndaj dhe pra Keni po pasur e raste marrim që janë falur, po janë falur pa vërtet? dyshim, pa dyshim. Ë? Në rastet që të paktën unë kam trajtuar si avokate gjatë profesionit, nuk kanë qenë rastet për pra zgjidhje martese për tradhtinë e parë. Pra janë dhënë disa herë mundësi çiftit që të rikuperohet kjo Më mirë, marrëdhënie. kjo prit, ja, se do dalë, do ta trajtojmë me psikologën se çfarë ndodh. U fal hera e parë. Kjo hera e dytë, e tretë, e katërt vjen pikërisht se u fal kjo hera e parë, kam i Jo. Ë? Jo. Apo jo. Mendoj që një tradhtie përsëritur ndoshta vjen për shkak të vetë karakterit personit, ndoshta edhe për shkak të rrethanave apo përkeqësimit të gjendjes në çift, pra sa e përballojnë çifti tradhtinë e parë. Sepse nëse do të nxjerrin anët pozitive nga një tradhti, atëherë çifti do të forcohet, dashuria do të forcohet akoma më shumë dhe përqendrimi ndaj familjes dhe përkushtimi do të jetë më i madh. Igena, ne dëgjuam opinionet e juristëve të tre thanë më njëherë, ka raste që tradhtia forcon çiftin, forcon pikrisht familjen sepse kupton vlerën e vërtetë të saj. Duke patur një gabim, ti kupton se sa vlerë reale ka raporti fillestar dhe ti i kthesh ndoshta edhe me pendesë, ndoshta edhe më mirë se më parë. Po çfarë ndodh nga ana psikologjike në tek njeriu i tradhtuar? E ka kaq të thjesht ta kaloj këtë? Atëherë, unë mendoj se dashuria mund të rritet për partnerin nga ai i cili tradhtoi, jo nga ai i tradhtuari. Do të thënë, përgjatë viteve të punës, ne shohim raste nga më të ndryshmet, pa diskutim.